Mirëm gjajas për shnete për gjithë shikuesin nga unë andekap gjiu, mirë se vini në transmitim të drejt për drejt në report televizion, mirë se vini dhe më gjithë në sotëm në emisionin në shtypi ditës dhe ju. Dhe së bashku që nga kjo moment e dhe në orën nëndë, edhe të jemi së parme të i gazetave për sot, do të shëmë në vizin që argullim në automitër shumë shkurtim, mirë dhe më gjithë dhe do të komunikojmë se të ditës e jo Mirë. Në jasim pasur në shtypit, me gazetën panorama së parë. Sot jemi dite shtun, dhe të shënon nëndë nëntorë për vitin 2024, do të ndalemi fillimisht fillim ishtë një gazetën panorama, dhe në pas në gjithet për ditëshme që kanë mbritur në redaksin në numër i kësajt shtune, kemi edhe dy gazetat për jafshme. E shojmë gazetën panorama në këto momente, duke vijuar pra me zhvillimin kryesor, do të marim edhe detajet. Reforma në drejtësi e pak thyëshme, mesajji i shëbave për qeverinë. Prit shmërit, diplomatë e ambasadës të shëbave, Nancy Van Horn, për co lidje mesajë të, të rëndësishme se i përket reformës në drejtësi. Ajo beson se prit shmërit e shqiptarve, për këto janë shumë të larta, ndërsa i qojti reformën të pakthyshme, zonja Van Horn u shprej qartë, Sa her të me zyrtarë dhe qeveris, u them, reforma në drejtësi është e paktyshme, zonja Van Horn ishte pjesë e ceremonis në Ministrinë e Bronshme për certifikimin e punojnësve të agjensisë së mbiqyrjes polisore. Në faqen të mund le zoni më tepër, për edhe këtë mesajt të dhënë nga shtetë e bashkuarët Amerikës, që po pak më vondë të kemë si të trejtojmë edhe si të emdite një farmë njërë për asile zonë gjithë se cili për jushë. Partia Demokratike akuza Balukut, vodhët milionat e këthuman ka dhe tuneli i Logoras. Replikat spahom, tenderin e Logoras e dhatë me 50 milion euro më shumë. Jemi dhe dhe shtu në gazetën Panorama, pasurët suplementi Panorama Plus. Dasma e Sindi Marina dhe Genar Topalit, festa dhe tëftuarit vip, qëfare mba ende në Tiran, Heidi Bacin personaj Sabjani ndajt për herë të dytë nga partnerja historia konfliktuale. Jeta e re e Elias pas divorcit, rikëthimin në aktrim dhe karjera ndërkomtare, një gjel i lej lëpas turke, në fote janë Sini Marina dhe Gjenar Topalli dhe Majta së shfaqe pare këti suplementi për suplementit Panorama Plus, që vjenë të shtunë nga zilën Panorama me zhvillimet më të fundit nga bote e showbizit shqiptarë inceneratori, apeli i GKKO i shton dënimin lefter kokës, fajtor edhe alqi blako. Bugjeti viti 2025, projekti u lësimanje që është Ministri Drejtsis ka deklaruar, do të mbyllën burgjet e trashgora nga komunizmi. Invalidët pensionet me kemp lista me përfituësit e nëntorit. Dhe dëshëmë së fundi opinionet e ditës, dujën shkrimet që pasyrohen në fashën e parë nga Adri Nurellari, a ka vërtet nevoj për patriotizm në epokën e globalizmit. Dhe General Piro Ahmeda i si e lopinjën në poqëndrimin me titullu triumfi ose ri triumfi i Trump, dy mesajet forta shprese për te i shtetëve të bashkuarat Amerikës. Mirë, ishte gjithë në gazetën Panorama. Në numën e kësaj qëtu, në elën pas këtë përdiqme, për të vjurë me njërë pa unë bërko pasurin në shtypit me gazetën tema, që është e radhës. Dhe në fotën kërësorit gazetës tema janë Ilir Meta e Monika Kryemadhi. E kemi në këto mentën e kranë, Ilir Meta ka deklaruar Monika Kryemadhi më të raftoj ish presidenti flet nga burgu, gjërat ndryshuan kur gjetën telefonat e bashkëpuntorve të mi. Më të e për në faqet 4 dhe 5, për i lirë me të thotë se Monika Kryemadhi më të radhëtoj. Belinda Baluku për plaset me Edmond Spahon, të betohem me këtë video që kemi të dy, unë do të qoj në spa, Spah, Jorida, edhe ti duhet të kesh kujdesë. Komisioni Ekonomisë dhe Financave është shëqyruar me debate mes zvëndës Kryeministres Belinda Baluku dhe Deputetit Partis Demokratike Edmond Spaho. Shik Shikun janë civil 4-5 makina zbardhen bisedat e Jurgis Qyrbjas dhe të akuzuarit më thanë qunë të shtërethu zona. Bisedat tjera janë publikuar lidhur me që është i Deputetit Jurgis Qyrbjas zbulohen dokumentet sekrete për pushkatimin e Beqir Balukut, shoku haqji, hetuesit të i përgëzojmë që u aprovua me dokumentat rathin dhe një si presidium e sëpat të i presim pasi mund lezoni në faqet 10-11. Blokim pasaporte dhe detyrim parashitje, spak për gënjështron raportimet për velienjë. Andajna Brunda Familia, rubrika për diqme, mulli shpjegon stilin e mosbindja sërja civile. Juri e qëfar ndodh me pasurin e metës jashtë vendit në djetor presim arestime të reja. Obinionet e ditës duke njësru me të se qëfar shkruan me robaze, përse Berisha nuk e shpjegon dot me patriotizëm non gratan e vetë dhe familjes. Pra, përse Berisha nuk e shpjegon dot me patriotizëm non gratan e vetë dhe familjes të ti. Kemi dhe dy opinion e tjera i pasurë në faqen e parë të gazetës tema. Nga Dragan Markovina, Trump si një automat për plotësimin e dëshirave. Dhe ergjus mërtiri shkruan, pëse nuk ka rëndësi për në shqiptarët se kush fitoj në Amerikë. Pra edhe njërë, ergjus mërtiri thot, pëse nuk ka rëndësi në thojnë zë për në shqiptarët se kush fitoj në Amerikë. Opinionet e ditës në gazetën tema dhe në përdiqme të tjera, të kemë si të shrim pak më konkretisht, në brëndësi në pjesën tjetët programit. Ndërkoj lëm pas edhe gazetën tema, numër në kësaj të shtune për të vijuar me gazetën dita që është e radhës. Zhvillim kërësor në gazetën dita vjen nga Mero Baze, Berisha, Vjehra dhe Trump. E kemi në këto mendë në ekran edhe do të shohim edhe detajet të tjera. Pra, edhe njerë Berisha, Vjehra dhe Trump. Kush është Matthew Palmer dhe pse Berisha e ka dënëncuar Palmer, është krenar për gruan e ti. Njësoj si Berisha, të dy i kanë gratë serbe. Replik me Salim pas një interviste në televizion, pse Matthew Palmer duhet mërzitet dhe Berisha duhet krenohet. Madje, Berisha i ka vjehrën të dokumentuar si e gjendet të udëbës në Shqipëri dhe prap ne e kemi pranuar si udhegjës. Më në lezonin faqet 2 dhe faqe 3 këtë shëndrim. Vejme pjesën e sipërme në gazetën dita. Bugjeti 2025 se rezikon të fusë në ngërqë tranzicionin e procesit të vetingut. Qeveria në projekt bugjetin e vitit nuk e ka parashikuar praktikën ligjore të kalimit të funksionëve të vetingut nga komisionirët publik të kreu i prokurërisë posaqme pra të kësë pako. investigimi. Beketi ka manipuluar gjukatën e arbitrajit në gjyqin ndaj Shqipëris. Një jetim i ri ngre dyshimet forta mbi vlef shmërin e vendimit gjukatës në Belgjik për t'i dhen beketit 100 milion euro. Në përëndësi mund të lezoni protesta durës, pensionistët dhe pagat e larda të zyrtarve. Procesi gjysor, apelja shpërson vendimet ndaj koka blakon pakti për emigrantët, Italia s'jela një në dytë në shëngjim. Rubrika shëndetit, moti lagësht dhe dhimbja e artritit. Historia arkiva, rënja e avionit në nëtorë 23, si u shpëtuan 30 infermirit amerikane në Belsh. Mesajet në Sky ECC, zbardhen bisedat e përgjura, si u bë deputet socialisti Qyrbja. Disa pre emrave më të një urtë krimit në durës, që spak i heton për trafik dhe vrasje, rezultojnë të jenë njërzit kyç në caktimin e kandidatve për deputet Parti Socialiste në zgjedhjet e vitit 2021. Mirëm, këto ishën gjitha zhvillimet edhe për gazetën dita dhe kalojmë me... Gazetën Telegraf në këto mende pas gazetës dita e radhës është Telegraf. Mbetjet toksike në durës, biznes global me vlerë 24 dheri në 70 miljard euro. E kemi në ekran dhe shohim me gjitha detajet. Si pas shkresave në dosje, mbetjet dhin nga metalurgjiku i Elbasanit në Shqipërinë e mes, me dërgesa e mbetjeve industriale nga vendet përndimore, për të përpunuar diku tjetër në vendet në zhvillim, është një biznes global që vlerësohet të jetë me vlerë nga 24 miliard në 70 miliard euro në vitë si pas ojë që dhe mjedisore. Po, a ka valë metallurgjiko është kapacitete për lëvrimin e të tilë kontrate e mbetjesh, si pas kurum, deklarimi për skrapin dhe hekurin është 4 fjeshtë i vogël se sësia e mbetje dhe që ka të regonë se ose është kryrë evazion fiskal, ose mbedit e një importuar nga jashtë. Washington Post, opozita, akuza për qeverisin. Prokuroria nuk shkon do të të kupole kontrabandist dhe le në faqet 4-5 tjere detaj për nga zhvillimi kryesor. Kryeministrin në Budapest, Edi Rama, Shqipria ka vendin në bashkimin e Europian, synoj më antarësimin e vendit brëndë kësaj dekade. Përgjimet, shëmësi prendshi, Një prokuror në dhe ka folur 113 minuta pandër për e rjemi një personash të botës së krimit dhe të trafiku të drogës. Drejtoresha e AMF-ës për Agencisë Mbiqyres Financiare Mimoza Kaci, firmos marveshen për zgjerimin e bashkunimit me regulatorët europian u rlise për negociatat dhe integrimin. Shëm të rashvillime në gazetën Telegraf, Shoqata Advetare Labria. Sot në orën një mbëdhjet, në një Akademi në Akademin e Shkencave, Shoqata Labëria organizon sesionin shkencor në nderim të 80 vjetorit të qlirimit atë dheot. Pas e po kësë skëndërbeot dhe përvërsis komtare, lufta antifashiste nacional qlirimtare përbën faqen më të ndritur në historinë e Shqipërisë në marim pjesë përfajsusit më të lartë qëqatës lëbëria, akademik profesor dhe historian, si dhe du të ketë dekorimin nga qëqata Advetare dhe tare komtare lëbëria. Skandalin në kryet autoritetit veterinar emërohet një kuzhinjër. Shkelet VKM-ja, AKVMB-ja, zhytet në kaos në potik. Ministria e Bujësis për autoritetit komtari veterinarisë dhe mbrojtjës së bimëve, Ministreja e Bujësis ka vendosur në kryet e autoritetit veterinar një drejtor pa diplom në veterinari duke shkelur ligjin dhe vëndë rezik shëndetin publik. Flet eksperti, ja si dalot një person i prekur nga gripi i shpendëve. Edhimi shëndetsis, Ina Zhupa deklaron shfaqje teatrale, milionat e sterilizimit hetojnë nga një hetuar me të njëjtën mburoj si Ilir Beshaj. Mafja në shëndetsi shduk dosjet e ilacheve të rimbursuara për vite 2020-2023. Mjeku në familje, ulqera e stomakot, simptomat, moshat më të prekura dhe trajtimi bimor si pas rasteve, piet që rezikojnë në vezoret të këfermrat dhe detergjendët si shkaktar të sëmundjeve alergjike. Klik Expo Group, ujrat termal të Shqipëris në fokus të investitorve Gjermanë, Kliku promotori turizmi, dita trete e panajirit, mbyllet me ditin e presidentit të klik, Luan Muhameta i. Mozaik dhe aktualitet në këto mëndëm, pasë të qëjmë opinionet dhe komendet e ditës. Projekt ligji, gati amnistin për vidhe punës në komunizm, përfitojnë deri në 20.000 personat gjdo vit i jak kategorit. Agron Kaja, treniri Silvinjo, shpall listën anti-qeke, dyshime dhe riktime për Lat Musta dhe Andrea Marko, final four e ka bukurin të këndeshjet derbi. Vepror Hasani, rëthimet e publicistit VHB Furgiu për dudkën, gruan më të bukur dhe të përvojtur të korqës. Kalem dhekë opinionet e ditës në këto momente, janë dy shkrimit që pasurën faqen e parë në gazetën Telegraf. Trump me fitore më të madhe në historinë e përëndimit, a i që shkruan është Zekri Palushi. Nga blerina lala mund të zoni shpëtim të rem të anijes piratve. Një opinion e ditës, se pas edhe gazetën Telegraf dhe zhvendosim e fokusohemi në gazetat që nga kanë bridur sot në redaksi, së me gazetat nacional dhe në pas në kushtërim brezash, për para se të kalohim dhe të zhvendosim në panorama sport. Shohem me detaje Gazeta Nacional, albanologia e vjetër bolshevike në kriz, albanologia e re europiane në lullzim. Intervist me gjuhtarin Albert Nikola nga Bruxelles, i që ka intervistuar shë doktor Muj Butshpapaj. Intervjus me presidentin e shëqatës në dërkomtare Verbum Landio Art, kritiken letrare, shkrimtaren dhe editoren Regina Resta. Regina Resta është një otore njohur për vlerat e saj letrare në Italië. Promovohet në Akademinë e Shkencave, libri i fundit i Ardian Vehbiut për altarët e gjusë Shqipe. Libri është një se monografike botimi vitit 2024. Kalojmë në apsiren e editorialeve, apo edhe qëndrimeve të ditës, kur temë ditës temë të kësa jave, sëpse nacional është një gazet e përjavshme. Nga Dora Mekuar, Zëri Amerikës mund të ledzoni, si e sigurojë fitore një shpresidenti Donald Trump. nga flamur buqpapaj, molla e kushe dhe kufirin dërmjet Dardanis dhe Serbis, shqiptarët themelues të kryshtërimit. Nga doktor Uran Butka, polemik me shkrymtaren Diana Quli dhe nga Bedri Kola, arsimi në Shqipërinë vitet 1960-1990. Lidhja e shkrimtarve e Kosovës shënoj në Prishtin 15 vjetorin e botimit Gazetës Letrare dhe të Kulturore Nacional. Motu e Gazetës Nacional është pavarësia demokracia dhe bashkimi komptar në misit të përhershme me shëbat. Simon Filipaj, misionari thes dhe identitetit komptar shqiptar nga asja mulgeci si më nga zoni arti Përtej, te i kanjëllave. Mirë, këto ishin zhvillimet, pjesa kërësore, zhvillimeve në Gazetën Nacional, Gazetja Vore, Letrarë dhe Kulturore, që uh, mbri në redeksi kërësisht shtunave, pa me vëmëndi. Shvendosemi në një tjetër gazetë të përjafshme, në gazetën Kushtrim Brezash. shkë e fundit, është një botimë organizatës e veteranëve dhe të pasardësve të landës të povullit shqiptar në i kombit. E shohim me detaje i gjithë populli në kamp për të shlirimin nga pushtu ësit në zifashist kolonja në lanqë nga Kristash Laka, gramshë në lanqë nga Gjelal Boqi dhe Ardjan Mulaj. Vitet tutje ju të hu, me të hasa si kur të mos ishte vrarë. Brigada 25 sulmurëse ko e shkurë të reaktivitet i madhë të bëhen për atë 80 vjetë kërësisht për gjithë këti viti pa tjetër, por gjithë gjithë shtrirjes këti viti kalendarik për e festohet 80 vjetori i qlirimin qyteta për në zonët ndryshme. Personalitetet të larta të lanç, Adil Qarqani. 80 vjetë Kongresi Antifashisti Grave Shqiptarëbet, fjalë për Berat, 4 në torë 1924. Historia shkruet mbi fakte, jo mbi pasione nga Ramazan Sherja mjërdit, veteran e pasardhës në kryet të punve. Qeta partizane duke gjinit me emra legend të lanqit, pena partizane luan qafzezi. Lanqi buqet lulesh për dëshmorët nga vehbi hoxha ish veteran. Dhe pas gazetës kushtrim brezash, së fundmi fokusohemi me gazetën Panorama Sport, duke gjithër duke marrë gjitha zhvillimet sportive të ditës. Të ditës, nësak të kësa i fundjave futbolistike për para se tjetë kohë dhe periude e ndeshjeve të ekipit kombëtarë. Frik nga pezullimet, Silvinjo, dalim të parët. Liga e kombëve grumbullohen 28 zetet e të futbolist, 5 titular rezikojnë prej kartonve, pra e kanë një karton dhe nëse marrë një deshje me qekinë, humbasin e me Ukrajinën. Treniri Shkel syrin Ernest Muqit, edhe shpendit do t'i vi koha. Unë në zonim të ebër në fashet 2 dhe 3, që farë ka thëndre njëri Silvino, por edhe e, gjeni listën me futbolistët e grumbulluar. Dinamo Partizani sot për të rinja derbin. Kërë qytetje si mollë ndaluar, dueli klubeve legjendare luet në Elbasan Arena në orën 17. Daja të kusht kanë lojtar të shpejt, dim të përgjigjemi. Veselinovic, respekt për kolegun, por fiton skuadra ime. Egnatia Vlaznia, bërdarit që sfid speciale në motivojnë premjot. Riktimi Tirana, Magani duhet të thujet disa tabu. Teuta Skënërbeu, Gvozdenovic, si e dram, e dregojmë një qëka të tjilë në durës. Shemë dhe kalendarin e plotë të javës të 13 në kategorinë superiore sot luan të sfida, e gnatja në orën 14 për në orën 2 në Rogozhin, dhe në orën 17 luhen Dinamo Partizanit e Uta Të Djerën për nesër, Laci Elbasani në orën 14, Tirana Bylisi në orën 17. Apolonia Super shkëllqen edhe Lushnja. Firakët më poshtin vorën pretendente me stensionit lagunaret bindin kunder korabit, Uh, punë ka të në parë, Flamurtari, i rigjenë Burelin, Agostin Eli, këtë herë nuk gabojmë. Jave 12 në këtë rrinë në parë, dijen luajtur 2 mdeshje, Apolonia ka mundur vorën 2-0, lushën këftorën dhe korabit me rezultatin 3-1. Sot luën 2 sfida, Erzeni rëzeni Kuksi dhe Kastrioti Pogradeci dhe Nesër, Bureli uh, flamurtari dhe Besa Valbonë. Gjitha sfidat luën në orën 14-të. Sfumë fundi zhvillimet nga futboli europian, kërësisht me kampionatet elitare europiane. Polemika për sulëmurësin Spanja mërë moratën të rëbohen tek Milanit, sepse e shuajnë të dëmtuar dhe i shënë nuk mund të aktivizohet. Të djelën për anesër në 2025, Inder Napoli, duel titulli dhe hak marjeje tek Napoli për anë pankin, është Antonio Konde, i shtrejner i Inderit derbi, sot në 20.25, Juventus Torino, mota fitore për tifosët bardezi. Ancelotti do reagim, kriza në Madrid, mbledhje me tonët larta pra te Klos Blancos, te Kerali i Madridit. Oferta për rinovim, Bayern jep 13 milion euro, për Alfonso Davis. Një, ishte gjithë shkallën panorama sport dhe kjo ishte gjithë pasurë shtypit për ditën e sot me numri i kësaj të shtune për datën nëntë nëntorë dhe vidit 2004, por numri i kësaj fundjave, sepse nesër për e të djelen gazetat janë pushim nuk dalin në botim.